Përshëndetje krejtve, jemi Albros, edhe sot kena bëj video speciale ku kameramani jon e Glovisi ka me na i pru do objekte që të përpara, edhe ne kena me shkruajt në fletore çmimin që kanë. Vazhdo me video. Vazhdojmë me objektin e parë. Objekti i parë që jo. Po kështu, i pyetje. Unë tham që. Ah. Po kjo zakonisht nuk shitet kështu tek pull, kjo shitet paket kështu. Unë po them se është tek pull. A e din ti sa është paket? Bani matematikë shumë të vogël e gjajë. Okej, çmimin që kjo besoj unë. Thonë, ma merr menja që është 400, 300. 300 lek. 300 lek kështu, 3000 lek, 300 lek, 300 lek. 300 lek vjeta, sa 3000 lek kjo bë. 700 lek. S'ka. Që kjo? 700 lek. Po mirë, po, kjo është e përdorme, nuk po Vish them. një vish një rrotull. Vish një rrotë 700 Po një lek. rrotull 700 nuk është. lek. Po. Fucking hell, që kjo vlen ma shumë se ty. Do më fitova unë. Që kjo kryn ma shumë punë se ti. Do më tham fitova unë. Oh, a pa mja? Nëse e gjejmë, a mundem me hangër? Ai që hupe e ha. Ai që hupi ja. Po. Ja, ja. Ai që hupi ha, po Nuk jam më kush me zero. 2 milion lek. Ah, sa thua që kjo, në ne E, mot. sa është? Non se di që. Mos çmimi mbrapa ti. S'ka çmim. Hajde. Hajde bane çmimin ja. Çka ki fut? 1, 2, 3. Ti ke thonë 300 lek vjetra. Po. Unë kam thonë 700 lek. 700 lek. Si bëhet? Të sa është? Ndale për gjys. Pse? Është për lek është. Hajde na rejmë. Na kena gjithë. Bash fiksi kena marrë. Po sta e di se e shes të lokali. Shishja komplet. Do më thonë jo i tek sa kështu shishja sa është sa është. Nuk e di sa është shisha. Ja le, po ti onet, mos ja kanë dhënë, se mundet më shkujt njëjtën gjë me të çu ty për ufla. 3 2, 1. Tet. Qa më 12.000 lek në shishja? Plakis. 18.000 lek vjetra shishja. Po. 35, mos e Mirë. 35. Mirë, 25.000 lek. Në internet e kam pasur, si ja kam idenë sot. Mashtru. Gjagji, gjagji. Çka më kjo? U, rushë thot. Pake! A, e di unë sa bën që kjo. Gërvese e ke hup sa mos e më shif, se nane, mother, father and sister më bën, po? 1, 2, 3. Qa ma, 1900 lek. Sa është? Sa thu ti ne? 6000 lek. S'ka shumë, 6 lek. 3500. Fitova unë domethënë. Pse? Pse? Po çe, unë jam afër. Jo, më kam afër unë. Jo, jam unë më afër. Je, për një me, kush jam afër? Po unë pra. Ky, jo. Jo? Unë jam 1600 lek larg. 3500. Ky është 2500 larg. Po. Sa bën vetë çaj portokall? Vish një kokër, jo shumë. Jo me kilo ose shumë. Një shko, jo. Veç një kokër. Po zakonisht jenë me kilo për das, me kush kokër. E kam gjetë. Që t'ja lapsin në bursën, në çmene pa E di shkak. shumë mirë, Sa herë të më thonë që Free është, free. Se e vjedh. 1, 2, 3. 300 lek. kam. Fitoj. Pse 400 më blaq? Nart. Sa bën një banane nart? 200. 500. Nart zeza. Plak, në supermarket senet janë më të shtrenjta bal. Shti e kamera që blehet supermarket sa lek hash. Jo. Çmimi real plak, po flasim më ja djali, mi të po skem Që plak. GPT-ja, mu ma mzerë që është 750 lek koka. Më bal. Më thonë që ky shka, që GPT-ja të rrej nga herë ta flish. Tjetra është sa ka bo kapuqin në krye të Elvisit. E di shumë mirë. Të vërë mund se di për this, I'm a gamble, kam ja fut pa lire tash. Që do në krye të Elvisit nuk ka bërë shtrejt, pa marrë që mund të jetë bën. Nuk e maj men pa mandaman, kështu që mos më ukon, mos marrë. Nardi, Se sa ka ba? 2300. 2300? Qysh 2300? 2300 lek më ka bon. E dire çmimin paramençt ja, harrovi dy shtu përpara. Edhe të lutem shumë, në ma thonë çmimin sa ku të lësht. Është Emporio Armani. Ku ke ble? Ë, në Te Londër. Emporio Armani, te JD jam duke është. A ble babë. Ah, në Londër ke ble. Po, është origjinal. Se Origjinal. nga që e pa me etiketën, edhe është origjinal. Pe pe pe. Edhe ishte... O bal, Okej, bal, great. bal. Okej. Aj, po më right. 1 2 3. 290 pon, thuti. 180 pon. Çmimi final është Ai, unë kam fitu, po thjesht pse ke bën 200? 250 pon. Ma s'ja, po të ka. 250 pon kokër në kokër ka ma që kjo gjupi që të shtepo. Dhe që sa i holla është. Më shku me ble sa për shembull e blen, në çtu në treg e blen 40.000 lekë në në motër. Edhe qa i thua po ma ullë, E pra, i shkon janë kosha po ma unë. Jo djem që po ankohi, këtu në Shqipëri uli çmimet 40 euro, nuk është kur gjë kjo. Në fakt me rroga që kena ne, keni drejt mua në putje, keni drejt mua. Quhet Asus ZenBook. Shtiri nuk është i. Kur e ka ble? Para një dy vjeç. Na, sa dia, na, dia sa kushton stash me shit. Mirë, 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 thjesht më pyeta kot. Më thonë mos e keni ble stash, mos tash. Mos ma pyetje pa lidhje burr. Më na ha! Oh, du me bë sa Jo, të shi thash, sa kena ble. Sa ki ble, më o shqipe. Pa ki ble thash më, e, a, Ku rritesh në burr, plak? E te ka zuë visit kej, nuk e di për çaj o dhash çato stereolapsa, çato flet. Pa shallën, kot pa lidhje, veç sa me bë video një gëng më kështu. Më interesant, e vërtet. A të ma pa rrafsh ama neta? Jo. 1, 2, 3. Çe të thonë më? Çe të thonë më burr? Dy pa ble makinë, ti ai budalla. Sa budalla. Gjithsej. Visi ka fitu. Qash ka bon bal. 1 milion e 200 ka bën. Po budalla po ka po përdor edhe produkte tjera aty. 1 milion e 200 ka bën kompjuter. A ne, dalla hile. Me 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 në, tash. Jo, jo, se pa që ta 20% Ah, ulje. se pa. Se pa që 20% ulje. Ai ke një që nuk nuk është një njerëz që bën më budalla. Më fala, më fala, shkencëtar vllavi jam, të rënë punë tonë vllavi. Dhe është djem, e funit krejt, limited edition. Papuqe për banje. Mund të përdorësh edhe për shtëpi, po Pa puqe kuqi plak. Era për, çka na kjo. Okej, tash çmimi final i jemi. Hajt, 1 2 3. Ja, ka të më një krejt, më pa shalloj. 6 lekë plak. Na, 3500 lekë, na janë kanë ato, a më mend ato shapka të vjetra që janë kanë, që janë kanë bërë me plastik, që janë Që kanë? janë kanë me gisht, që janë. Jo, ato janë kanë 2000 lekë. 7000 lekë. 7000 lekë që do. Që e qa bon. Kur në botë si është 7000 lekë? Çe ka bërë Sa 7000 ke të lekë? thonë që tash, jo, kështu jo, çmimet nuk janë shumë të mëdha, jo, kështu tash 7000 lekë po duken shumë, ha? O vlla shko, a se ngjova, a se ngjova ti atë pjesën ku thash rroga kanë Shqipëri keni drejt manku? Po ti s'ki rrok, ti s'puna. Gap ma keq bro, hala ma keq. Shkruaj në komente sa për që ne keni gjithë po, jo mos i keni pa çmimin. Para se me pa çmimin shkruaj në komente, okay? Ka të shkojnë çmimin e po mbi. Pa e kom ditë mrapa, e kom ditë. Subscribe!